Se si qeveris, policia Alleshit, ka prum me skafanda. Ja, shikojeni veprimin. Shikojeni. Ja, këtë kërkon. Nuk ka tram një dot. Ja, kjo është. Unë është e bashkuar. Unë në policore. Këtu vendosim ne. Dashur banor të nëse, sot është gjitha e 224 e protestës pajësore e ti të nëse të nëse. E shumë e lirshme që e 324, po e shumë e lirshme që sot në 2019 i shikon qytetarët e Shqipërisë, banor të nëse, i shikon këto nëna, i shikon këto gjyshër, me zinqira përtuar dhe me shirita duke mbyllur gojen. Se e ka ardhur kjo që, unaza thelbin e vetë, nuk përfaqëson vetëm krizën që ka pronuar pushteti kriminal i Tiranës dhe Elindës, vetëm përrasin e unazës. Unaza e është mishërimi më i mirë i pushtetit kriminal të Tiranës, këto 20 vjetë të Tiranës i pushtet. Mesajji për Tiranën, për banditët e kupolës të rilindjes, nuk shuhet protesta u nalëse, fiksojë një mirë, do respektojë të ishjën e kushtetuta. Shikojë një sot, ndërkoj që ne duhet ishim duke u marë, me zhvillimin e qytetit, me zhvillimin e Shqipëris, me rritjen e eficiencës në elektit, apo me moshën e tretë duke përmirësuar standardet, jemi në rrugë. Përse jemi? Për të mbrojtur banesën, për të mbrojtur të drejtën për të protestuar, për të mbrojtur demokracin, për të mbrojtur Shqipërin nga i të tërshje dhe ama. Sot si të shikoni me urë dhe shtëpimit organizuar, djemë dhe vajzat e policisë shtetit të detyruar, ka nardhu në unazë në re. Bëllet, ju ullit që keqen vaj. Përse ka nardhu? Ka nardhu me urat të kupolës për të shuajtur dhe nështruar një protest qytetare dhe fiksore mire Tirana, nuk e nështruar të unazë, nuk e nështruar të qëpërin. Tani të duhet me Tirana, të duhet i njështë tjetër për trotuarët tani fiksore mirë. Protesta nuk shumë e parë, ta fitosh mirë. Ka
detyra të ndryshme dhe qytetare për të protestuar. Dhe ne na banesat nuk dohemi, nuk shkulemi. Banesat janë tonat, Shqipria është jona, virus e tonë largohu se nuk përke vendin asë u nëzere, asë në Shqipri. Këtura ndohë vetëm i qenë Tirana. Vetëm i qenë ndohë në Tirana. Kur të shikosh të tenë u nëzere. Rama i! Rama i!